Qoftë president dhe apo kush dhe tjetër. Asociacioni Komuna me Shumicën Serbe nuk ka qenë vullnet e asë një në spalë. Është njëna prej temave që për cjellë Republikën e Kosovës, ose Kosovën, ma mirë me thonë, shumë më gjatë se sa 2013-2015. 2013-2015 kanë qenë njerës të caktuar në kohën në caktuar, mirë po, kishte me qenë logjikshme refuzimin në qovë se kryeministri Kurti nuk do të kështë pranuar se do të kështë dëgjuar këshillën që mos ose të vazhdoj kujdesin e tina në lidhje me planin franko-gjerman. Planin franko-gjerman ka marë punë thelpsore edhe të qeverisë aktuale në lidhje me të gjitha marrëveshjet të ndodhura mes Kosovës dhe Serbisë dhe në këtë rrafsh nuk ka met më kredit refuzimi ndaj një mekanizmi që është më emër por pa mbi emër, për cilë nuk ka shtjellim të mirë fjellë se qëfar është, dhe ku janë kufit e dëmit në raport me shtetin e Kosovës që unë du t'i besoj, për qasjes Amerikanën shpjegim për këtë qështje, për arsye se është dëshmu në vazhdimësikje për qasje pozitive në raport me Republikën e Kosovës, shumë më shumë se sa gjithë për qasje tjetër ose shpjegim tjetër që ka qenë edhe me qështjën e asociacionin që ka qenë shpjegim ka uzë politike në instancë fundit, më pastaj qështja e demarkacionit kufirit. Keni parasysh, unë kam qenë në vazhdimësi interesuar që kështë që të diskutohet të ndë. Garnitura aktuale drejtu se Republikës e Kosovës ka thënë neve nuk kemi ma problem me qështin me malin zime demarkacionit dhe pritja ka qenë që të vazhdohet në këtë raport. Keni parasysh njëni për premtime që ka qenë më i shëndechmi nga ajo që ka unë kam përcil gjithë procesin dialogut. Rishqiqimi, këdhe kërë rishqim bët, sa jenë njëtësuar, cilat jenë njëtësuar, nga këto 39 marveshje që ka ndodhë prej 2011, sidomos pas vendosis e dialogu teknikë edhe ati politikë, e që më vonë, kohën e fundin, qeverin aktuali u bodhe dialog ekonomikë, që nuk ishte dashë me u bodhe dialog ekonomikë, që të rishqiqohen, asë një ishte premtimi mirë, i shkëllqyshëm, e thëna dhe e bëra, e qeverisë aktuale është e papërvoj nga qeveri tjera qëfar diskrepanë se ka. Dhe kjo është irrituese, por përvec se irrituese është thënë besimin që keme ndu se do të duhej të bëhej. Ajo qëfar ishte premtu, pra të rishqyqohen marveshje, të rishqyqohen sajën tjetësura. Keni parasysh, nga 39 marveshje, numër, mos temve që 40-50% e tyre nuk janë njëtësuar nga Republike e Serbisë. Konkretisht kanë kaluën dhe për proceset gjukatës, kushtetuse dhe vendimeve tjera. Nuk është bo laf për atë qështje, është fut në dialog prapë, dhe ka orë momenti ku i ka thonë punë përfundimtarë me pranimin e planit Franko-Gjerman, që për mu ka qenë e qudishme se si e pranoj këtë plan Franko-Gjerman, që për mbajtjen e saj një njëri e ka refuzun në vazhdimësi dhe do të refuzon të në kushtë normali edhe duke qenë opozit, në qëfëse do të ishte në opozit. Dhe i cili e betonon pajtimin edhe kësaj garniturë e qeverisë në vend në lidhje me pranimin e asociacionit Komuna me Shumicën Serbe. Një mekanizëm po eri për sëris, të i cili ko emër, po ende vazhdojnë tjetë pambi emër, e të cilin kërkis, po Serbia po e ka bo në vazhdimësi, e ka përdorë për konsum politikë të mërëshëm dhe tjashtëm, mirë po decidiv janë partnerët të cilet kanë dhonë kontributin thelpsor në ardhje në 7 më shkur 2008-ës, po dhe në gjendjen cilën do dhe Kosova tani. Uve që ata partner, na i kemi spaku dy situata që i dim gjithë. Kemi pas njëre faljet tokës, dikon besoj që janë dikur rrëdhë 2500 hektarë tokë, që ja kemi falë Macedonisë, atër është qëjtë Macedonia, jo Macedonia veriore. Kemi pas faljen e 8200... E në cilat Kosova, jo, vetëm për arsye të faktit, ju e dini, e di që e dini, në atë ko, nuk ishte kompetente Kosova. Jo, ja, ashtu me pati unë miku kam ujtë mja falë krejtë Kosovën, Serbisë, dhe në atë dashtë në pranusim asë një aqyshë. Kjo është ndërlidhe...